رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمرهم قويما على إرغام أنف النواصب. جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمرهم قويما على إرغام أنف النواصب. ثلاث خصال من تعاجيب ربنا نجابت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vallahi zaten dersem, nefilimi falendrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na dalloi prej shumë krijesave dhe na mundsoi që ta pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu falendrojmë Allahun subhanahu wa taala, i cili na furnizoi dhe na mundsoi që të njihemi me biografinë dhe jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për sa afërmi. Nga se sa njerëz jetojnë këtë botënjë, po dhe sa musliman dhe të rinj jetojnë, dhe nëse e pyet pa një artist prej artisteve, ja din dhe datë lingjen dhe çdo sen që ka të bëjë me ta. Mos flasmi për lojtarët dhe ekipat e ndryshme të futbollit. Ndërsa nëse parashtron pyetja apo pyetë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të befasosh se sa larg jetës dhe biografisë dhe njohjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam jemi. Si ka mundësi një umet që ta pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta çmon dhe që a din vlerën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ai nuk ka haber dhe nuk ka njohuri mbi vlerën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e as nuk din as gjo për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye më tregon një hoxh dhe thot: mra një rast që të i takoj të rinjt dhe e pyta ato dhe i thash, sa fëmijë ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, heshtën të gjithë dhe asnjëni nuk më përgjigj. Pastaj i thash, cili prej jush ka mundësi ti numroje gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Tha, ngriti dorën njëri dhe më tha Hatixhi. Pastaj ngriti dorën dhe tjetër dhe tha Aisha.
এই ত্রয়টি প্রয়াতের ব্যথা ফাতিমিয়া ফাতিমিয়া vajza e pejgamberi sallallahu alaihi sallam tha mas këtire të dive nuk gjeta përgjigj tha e pyta për një ekip Brazilit tha të gjithë klasë të gjithë të rinë dorët e përpjet dhe mi numruan 15 lojtarë tha i thash atin me vo unë e di se lujmë në më një ekip 11 lojtarë pika i prëndë ju 15 tha mu përgjigjën dhe tha në hoqë tha në 4 janë rezervë Pra dhe rezervat i din dhesa për pejgamberin sallallahu alaihi sallam që Allahu azza wa jall me këtë njeri e ndriqoj ruzullin të kësor dhe mirësit të cilët sot e kësaj ditë të nejshin që ishijon janë pas rahmetit Allahu azza wa jall sebeb pejgamberin sallallahu alaihi sallam Për këtë arsye ne kemi zgjodhë këtë ditë që të flasim bi biografin dhe jetën e pejgamberit sallallahu alaihi sallam që të njihemi me jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të shtohet dashnia ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të dim vlerën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më shumë dhe të marrim mësime edukative nga jeta profetike e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në dersin e kaluam u shkëputëm dhe u ndalëm me lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra do t'i përsëritmi, gjithashtu në disa fjallë që e kemi thonë në dersin e kaluar, përshka këse një pauze gjatë, ndoshta shumë sejnë dhe në ka vonë që t'i arrujnë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lindi në Mekke si qëtanë, në vitin e elefantit si që është qujtë në atë kohë. Dhe kemi tregu se pse ki vit e ka morë viti e elefantit, nga se Ebraha prej Jemenit të nëton që të rënon dhe të sulmon qabë, mi po Allahu i qabës, e mbron qabën dhe shfaros ushtrin e elefantit e Ebrahas dhe nuk arrit Ebraha në Jemen, vetëm se i vdek. Kështu Allahu Azza wa Jall e mbron qabën këtë vend të shenjë, me i dhonë sinjal dhe mësim, Dhe kja është vendi që Allahu Azza wa Jall e ka zgjodhë dhe Allahu Azza wa Jall do të mbrojë. Ashtu Allahu Azza wa Jall e ka zgjodhë këtë din dhe kushtenton që ta sulmon dhe ta prej këtë din, do të rikthehet dhe shtëpin dhe vatanin dhe vendin e ati si që është këthi e braha edhe mazi. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam saktësisht dihet se ka lind ditën e hanë. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyet për agjerimin që e ka bën ditën e han, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga se ditën e han, veprat e besimtarve, veprat e robëve të Allahut ngritën te Allahu. Dhe ditën e han kam lind. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka njoftu saksir ditën e lind. Pa transmeton Ibn Abbasi dhe thotë Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e han ka lind. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shpall pejgamber ditën e han. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e han e ka ngrit gurin e zi dhe e ka shujt fitnën mes mushrikëve. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e han është ngjit lart në qiell. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e han është njësë për hijret, prej Mekke, dhe ditën e hanë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka arrit në Kuba, pra ka arrit afër Medinës. Dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka vdekën ditën e hanë. Këto të gjithë janë të vërtet, dhe është e vërtet, se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka lindë vitin e elefon. Qka nuk është e vërtet dhe nuk dihet saksisht, Thamë se nuk dihet saksisht muajin e lindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe sepse shumë historian anon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lind në muajin e tretë sipas radhitjeve të muajve të Hijrit, që e quajn Rabiul Awwal. Megjithatë, ka mendime se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lindën
muaj në Ramazan dhe mendimet të qenë që saktësisht nuk dihet cili muaj, edhe pse historianët anojnë shumica se muaj Rabiul Awal është muaj lindjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka ta marrim? Pasi që ndryshojnë mendimet e historianëve se cilën muaj ka lindur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a ka mundësi ta dinë dhe ditën saktësisht cilën ditë të muajit ka lindur? Përveç se ditën e hanë nuk kanë mundësi datën me ditë se kur ka lindur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për ata disa kanë thonë se ka lindur me datën dhe të Rabiul Awal, ndërsa disa të qenë ka thonë me datën të, disa qenë me datën 9, e një historian qëtër thotë 10, qëtëri 12, 17 dhe 22. Për çka për i cek i këto nga se të dish saksisht, se kremtimi dhe festimi i datë lingjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk mund të jetë i saktë. Dhe sikur që të jetë pjesë e din, pra me vludi, sikur që të jetë i badet, i pranuar, dhe i urnuar dhe i preferuar, që ka të përmejnë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na kishte e bom me ditë saksisht se cilën datë ka lindur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk na kishte mësu neve cilët janë ato ditë që duhet të festohen apo të kërëmtohen datë lindje e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që na ka mësuar saktësisht fillimin dhe mbarimin e ibadet, fillimin e muajit Ramazan dhe mbarimin e muajit Ramazan? A nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që na ka mësuar dhe ka rrafen për ditën e Ashurës, pa 10 Muharram që ka preferuar të agjeron? A nuk na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ditën e Arafatit? A nuk ne ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditët e bardha? Ka thonë 13, 14, 15 të çdo muaj. Çka e boni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që mos na njofton saktësisht datë lindjen e lindjes së tij? Nuk na njoftoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam datë lindjen e lindjes së tij nga se nuk ka pjesë e dinit, dhe kremtimi dhe festimi i datë lindjes së pejgamberit Allahu është njerisi, një bidat në din që Allahu Azze wa Gjell e urejnë, po dhe urejnë për nga meri sallallahu alaihi sallam, dhe generatët e para nuk kanë një fare për mevludin, po të partë të cilët e kanë shpik mevludin pas tre shekujve të ardhë në shekullin e 4, dhe ato janë fatimit apo shijat bashkohor. Për këtë arsijem, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam siç dihet ka lindur jetim, nga se nona e tij Aminja u martu me Abdullah, gjalin e Abdul Muttalib, dhe pasi ngeli nona e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shtat zone me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, baba i tij morrugën për tregti në udhtim në Sham. Arriti në qytetin Gaza, pasi mbaruan trektin u këthi baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abdullah, dhe kur arritën afër Medinës, smuhet baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe vendoset e dajallart e ti në Medinë, ku dhe ati vdes. Pa vdes baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në moshën 25 vjeqar, vdes në Medinë. Dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pas di mujve lin që ta gjenë vetën e ti jetim, me urci dhe hikmet që Allahu Azze wa Gjell ka dasht me në dhonë mesajën dhe mësime të shumë të me lingjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi Aminja brengosët dhe brengosët gjishi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalibin me vdekjen dhe ndarjen e gjallit të ti më të dasht, për të cilën treguam dhe ndesët e kaluar për ndodhit që ndodhen, dhe therjen e 100 deveve për të fliju, për të shpëtu babën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abdullah, pra gjishin i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam brengosët fort. Kur dëgjon lajmin se gjali i tij më i dashur Abdullah ka ndruar jetë,
نامه دین پسای لین پیغمبری صلی الله علیه وسلم دھے پر گزون نونا e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aminja Abdul Muttalib. Dhe vërtet gëzim i madh ka qenë për gjishin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ndoshta ki voglush ke ki gjallë do t'ja shëron plagën që ja kalon vdekje e babës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye e merr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e merr për qafon krahëror dhe del në qafë. Kemi tregu dhe ndërsët e kaluar se ka disa adete, disa traditët e mushrikët të mirë që i patë ngellë prej fesë e Ibrahimit a.s. Njona prej atinve ka qenë madhrimi i qabës, vlerësimi dhe nderimi i qabës ka qenë prej shqydakoneve të mirët e mushrikët. Dhe merë për nga meri sallallahu lisem si foshnje shkon në qabë dhe falemdron Allah në atë manirë si që ka falemdru dhe Allah azze o gjel ja inspiron Abdul Muttalibit që të emërton këtë gjall me emnin Muhammed dhe ditën e shtatë Abdul Muttalibit i therë kurban për nga meri sallallahu lisem pra e ban akikën që i ka qenë gjithashtu prej zakoneve dhe traditeve të mira, që i ka ngellë prej të feje Ibrahimit a.s. dhe prezentojnë me kasit në ketë gosti edhe për nga merin sallallahu alaihi sallam ditën e shtatë e bojnë sunet. Ki ka qenë ki sunet, si sunetimi ka qenë prej të Ibrahimi a.s. si që ka nërë hadithet të vërtet, nuk është vërtet, si të transmitohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lind i bom si ne, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib ditën e shtatë e bën si ne. Dhe e pyesin mushrikët që vinë këtë gosti dhe i thonë pse mërtove me emnin Muhammed? Pse janë gjitë emnin Muhammed? Përgjigjet Abdul Muttalib dhe thotë kam deshtë që të lavdrojnë krijesat që janë në qiell dhe që të falenderojnë krijesat në tokë. Ka inspirimi Allahu Azza wa Jall që e ka inspiru Abdul Muttalibin që në qenë gjese emnin Muhammed. Fjale Muhammed do me thonë i lavdruar. Pra pejgamberi Allahu ka qenë i lavdruar pra atin dhe krijesave që janë në qiell dhe krijesave që janë në tokë. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesher thonte ja pra mushrikët tentojnë të nënçmojnë, më ofendojnë, megjithatë unë jam i lavdruar nga se emrin e kam Muhammed. Dhe në atë kohë sa ka qenë zakon që t'i emërtojnë fëmijët e tyre Muhammed. Për jashtim që cekëm dhe ndërsët e kaluar se numri me emnin Muhammed të fëmijëve të asaj kohë që kanë arrit, disa kanë thonë di apo tre. Po njoni ka shkujt një libën dhe është përpit që ti të bënë sa vetë e kanë emërtu emnin Muhammed i gjenë 12. Me gjitha ta, është një mrekulli në këtë rast se asë njoni prej tyrëve nuk ka pretendu se është për nga me. Pse mushrikët pika e prunën këtë Muhammed, këtë emën Muhammed, transmetohet dhe tregohet nga se e kanë dëgju prej tarve të librit se në akhir i zaman ka me arë një pejgamber me emnin Muhammed. Për ata disa prej atyre fëmijët e tyre i kanë emërtu Muhammed, pa Allah azza wa jall e ka ruaj pejgamberin e Allah që asnjoni prej tyre nuk ka pretendu se është pejgamber e as baballart e tyre nuk i kanë konsideru gjemët e tyre si pejgamber. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lind në Mekë. Të parin qumë që e shion pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 dit apo 7 dit nanës e tij Aminës. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thirr gjin te nana e tij Aminja 3 apo 7 dit. Pas 7 ditve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ballafaqohet me një sprovë. Sprova e cila i ndodhë se nana e ti nuk ka qumsh.
Παραθά, η ντύτ ετήτα γκρού και η καδόν τιόμ σπεγαμέρι σαλαλάου λισέμ κουσίστ ροπρέσα εύβολεχε ροπρέσα ε όγεσαι μη γεσαι τί θουέιβε παρά τρανσμετώτ μεν η τρανσμετήμ σε εύβολεχε μη νορμάλ γζότ με λίγεν επεγαμέρι σαλαλάου λισέμ έδαψε και παρκέ έδαψε νου και ασέφ χάιριν κτιφμίς και λίν παρτσκάξε εμοχόν δε νου και βεσόν πάση και τεβιέν πέγαμελό. Μύρ πως ηφμί αρτζού εβολεχέβι δε καλυρού ρομπρέσεν ετί θουέιβεν έτσι λα πόρσα εκυπατ λίν νιεφμί ελιρών εβάν τελίρ και τι έπτιόμς πέγαμέρι σαλαλάου λισέλε. Φύγε παραστρώ. Σε βουλεύει ελληνών ρομπρέσον ετή τη γεπτιόν, αλουκίς πως μουνσί και αλλιώς η ρομπρέσ και τη γεπτιόν σπεγαμέρι σαλαλάου λισέλεμ. Νορμάλ σε κίς πως μουνσί με δίδατα τα αράβετ, κατσίν νεν σμίμ και νιώνει η λίρ τα θύρ κιόν σπρένια ρομπρέσ. Παρκέτα σύ εκαλληρού, ρομπρέσον ετή θουέιβεν, δε πεγαμέρι σαλαλάου αλλιώσέλεμ δίσα δίτ, καθίρ κιόμς πρέι θουέιβες. Παράτα εμπολεχεύει, σύφατ να όνταρ πάση και ευδές εσόφιν δίσα τα άφαρ, σύ και τρασμετών όρβετ ευνη ζουβέιρ δε επίσιν εμπολεχεύειν δε απαραστρώειν πίκεν δε ηθόρ. Τι σε τζέι τε βέν ειν τάν να χειρέ. Δοτ μβέν μάτε βστήρ δε μάτε κέρ τσι καμ τζέι τσε ούν σκα ασκούς. Παρβέτσεν ιδίτς, Allahu Azza wa Jal më ka fresku gjoksin tim se më ka mundsu të pi uj për shkak atë dit që e kam liru robreshën ti me thuejben që ti jep qëmsh për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Për ata Ibn Hajar Askalani kur flifon këtë tematik transmeton nga imam Bejhakiu i cili ka thon nga se Allahu Azza wa Jal thot për jo musliman قران كريم فقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثور فديت نجيكيمت يا بسليمانو يا افرويم ويبر تصيلت كان بو ده يا بويم بلون برا الله نو كيا فلرسون ده نو كيا برانون ويبر تطير امام بياقيو اكوني من دين تاوچان سيجه ترانسميتون ابن حجر اسقلاني Librën e ati Feth el-Bari dhe thot, imam Bejaqiu thot, jo muslimanve, veprat e sinqerta dhe të mira të tyre, ka mundësi që që lecojnë dënimin në zjarë, mirë po veprat e tyre nuk kanë mundësi që ti nxerin prej zjarë. Për ata, Ebu Lehebi, ja ka po hajrin fejnë amerit, sallallahu lisellem, për të lecu dënimin. Dhe Allahu Azze wa Gjell është falemderuas, ku dhe Ebu Lehebin, ja ka fresku gjoksin ati për shkak se aj një dit e ka liru një robresh, për tja fresku gjoksin për nga merit, sallallahu alaihi wasallam me gjumsh. Kështu që në Mekke ka kënë zakon, që fëmijët të cilët janë në qitet të qojnë në përfshaot. Për shkak se në veçanti në Mekja që kanë bo haq dhe kanë orë shumë njerëz me viruset të ndryshme, janë frikë se viruset të cilët i kanë selë në qitet, po i në gjitën fmive, foshnjeve, për këtë arsije për t'i bo më të fuqish. Për me fol gjuën arabe më të pastër, dhe për me shpëtu së mundjeve të ndryshme, e kanë pos zakon që fmit e tyre, ti dërgojnë në përfshatra dhe kanë gjithë gra që i kjanë kujdes dhe i kanë dhonë qëmsht atyre. Pa transmitot nga Abdul Melik ibn Marwani i cili thot dashnia e velidit e kalon me të melmalat gjallin velidin me të met. Kurse Sulejmanin se kam dao shumë për ata e kam qurë në fshatë, u bo ma i fuqishëm, edhe gjuën ma mirë e fletë se velit, mirë po dëshnia im, e mo, ndaj velitit, që s'kisha dëshirë të më largohet prej meje, ma dëmtoj gjelin tim.
Pra ka mundësi dhe njerë një dashni, e dëmton dikan ki duhet dash shumë. Pa atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu, transmeton nga Halime e Saadi, e cila transmeton dhe tregon dhe thot, ne me shoqet e mia një dit, o nisëm për në Mekke në qitet, që çdo njëna prej nesh, me zgjedh dhe me gjedh dhe një fmi me i dhonë qumsht, që mi përfitu diçka dhe një dinar dhe dërhem këtë dë njën. Ta mos milës vetë atë vetë se sa thatësi dhe sa skam një ma dhe ish. Deri sa thotë vëllahi e kishë në një fmi, ta asë një natë gjumë s'kam bo, përshka këse s'kishë e qumsht të me jaftushëm, për t'i dhonë fmiës tim. Ta notën qante dhe nuk në likë keme pushu, për çkak unësi së modë. Kemi pas të një deve, pik tamili nuk e shlonë. Kemi pas dhe dhen, thot kur barë ku në tire nuk e kanë ngohë. Tha më thirën shoqet e mija për çkun me kem, tha e mora bashkëshortin tim, dhe fmin tim, e mora me veti, një deve dhe një gomonë. Dhe unisë për me, ta shoqet e mija etëshim për bara devja ime prej unësis dhe dopsisën etë. Arritëm meke dhe për nga meri sallallahu alaihi sallam ja prezentoshin qdo gru. Mirë po kun dhe gjojshim se ki për mi ashtë jetim. Tha asë një gru nuk pranon të që ta merë dhe thoshtë e vo, ki për mi jetim, ku shka për të në pagu. A gjishi ti apo nona e ti do të bëndë diçka për ta, tha për ata u largosh. Tha si që u prezentu dhe grave qera, tha mu prezentu dhe mu, që ta marë, këtë fmi mirë po për shkak se ishte jetim, tha nuk e pranoh. Nuk e pranova unë, tha dhe nuk e pranuan shoqet e mi. Hecëm u shëtitëm në çdo shtëpi thuaj se të Mekës, të gjithë gratë dhe shoqet e mija, e gjetën nga një fosh një për të morë në fshat, përveç e unë në gjera, pa në fak, meta, pas një fosh. Dhe pi thamë vuritim, thot, kisha qenë e tilë që pa në fak. Si do qoftë, onë për marë që këtë fmi mos të këthena bosh pa fmi në fshat. Etëm në nëshmojnë shoqet e mija dhe thojnë kejtë në gjetëm, ti se në gjetë askem. Tha pi zorit, e jo për qefit, tha e mora këtë foshnje Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe kjo gru një dit i besoj për nga merit Allah, boni heqëret dhe thuaj se gruja e par është që është voros në Bekir Gharkat, në Medin. Halimja, tha por se e këna mor për nga merit sallallahu alaihi wasallam, e kemi po bereqete dhe të mira, preja asi qasit që e kena morë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ta por se e kam morë nga, ta e kam një vetën time, se kam qumsh, dhe i kam dhonë me pi, dhe i sa është ngu. Pas e kam po vetën se ka endë qumsh. Ta i kam dhonë dhe fmiës tim angu, ta e para e. Fmi im për sa ka lindë është ngu dhe ka fjetë. Dhe e para e, që veshi ju në pushon prej të qajturit të fmis për shkak ngopjes me qumë. Tha ka shku burim të devja shka me gjitë. Tha devja plot gjitë me gjumësht, asë një pik qumësht i tha përpora së të shlonë. Ka arë burim dhe po thonë, ka ndodhë diçka e qudikshme. Valë qka ka ndodhë? Tha devja i ka gjitë për plot qumë. Tha e kam gjitë. Kemi pi dhe na dhe atë natë e para natë, si flenë të ngohë por me qëmësh. Tha në mëngjes kemi ngritë dhe kemi thonë se vërtet ki fmi ash jo, fmi si kur fmi të qërë. Në këtë fmi ka diçka për e qërë. Tha devja aqe fuqishme dhe aqe shpejt që i shoqet e mija shumë larkë i lishme. Tha të më thojshin oj halime ndalu, qapo nëziton ka të shumë dhe prit në neve. Ko e more këtë deve ka që të shpejt,
Ta unë ju përgjishna dhe i thëjshna se nga shkjo e deve që e kemi pas, edhe më pa, tha atire nuk ju beson, tha e mi këthi në shtëpi, tha delet të cilet i kështojshmi me kolonët, as një dit të ngopra, e para na, që i këthe në shtëpi të ngopra për plëqyur. Deri sa kojshit fillun me gjelozu dhe i thëjshin varive të tyre, pse dhe ju s'pi kolotni në kolosat dhe vendet ku kolosin delet e halimës. Të caja po këthen delet të ngopra për plot, dhe me qëmë shplot kurse të juve të uritu, ta i bishin delet në të njëtin vend, të mi e të u këthishin të ngopra të tire prap të uritu. Të mi e për plot qëmë, kurse të tire pa qëmë. Dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka qeni që ditë shumë. U rritë për një ditë sa rritë në qertë për një mujë. Dhe u rritë për një mujë sa u rritëshin të qertë për di vjetë. Dhe bereqetet të ndishme në shtëpin tonë me ardhjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ki mesazh, realës Allahu azza wa jall, që Allahu azza wa jall ka thonë në Kurani Kerim, Walitusna ala aini, të rritësht të edukosht në nënvikqirjen të. Pra Allah ose e gjelë pa që bereqet që t'ja bojë me di, botës dhe atyreve që cilët takohen me pejgamberin Allah si foshnje, se ki njeri ka një armëri që atë ditë që Allah t'a qonë si pejgamber, mos u kujtoni, ti përgjigjim, apo mos ti përgjigjim. Tha për ata i mushi di vetë, tha e ndarit a bilgjinit se u rriti ma. Tha u ktheva me mërzi dhe brenga të mëdha në me. Për gja këthi nanës e ti, Abdullah, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për të këthi me. Vetëm vizetojshin me burin tim dhe i thojsh në qishë që a bon që ta mërë mi pra. A kthehet ki fmi dhe lijet në meke, e pas të i halimja, bashkëshortin e ti të jeton në fshat, me një fshat prej fshatëve të Mekës, pa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që do të na ngritet bereqeti edhe pi mesit to. Ta bisedojshmi, njoni me qetrin si që abonjë, që ta morë një prapë, shkum, dhe a qum nanës e ti Aminës, dhe i tham aban që ta lish edhe një periudhë, nga se Mekë, u patë përhap një loj se mundje, dhe i tham frikë mu përket fëmin se pe godet kës mund. Lejet e ne, le qëtëm dhe të rritët edhe pak dhe të forcohë. Të me që diqme, se nona e ti s'ka prit me i thonë dihe. Është pajtu me caktimin Allah të zëvogjel, dhe kemi këthien me gzim të madhë. A ka gzim më të madhë, se me vetëm, e kemi morë dhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, një njeri si foshnje, na i ndriqoj shtëpi, na i dhuroj shumë të mira, dhe na i pru dhe na daloj prej shumë fisë. Dhe kanë shku 3 muaj apo 4. Në disa historian thojnë se kanë shku afërsisht 2 vjetë. Dhe të kanë dohë një ndodhi e çuditshme, që na ka bonë neve, që ta këthejnë për nga meri sallallahu alaihi sallam me nëzitim në Mekë. Dhe për nga meri sallallahu alaihi sallam, kur ishte të ne, me gjallin tim dilshin dhe i ruishin dhem. E në veçan ti rrishin me kinxat dhe lushin me to. Ta një ditë për i ditëve një rivajet një transmitim të regon dhe, thotë se për nga meri sallallahu alaihi sallam ka dal me gjallin e alimës dhe duke nejt me kinxat ka nërë dy njerës. Me petka të bardha, e kanë morë për nga meri sallallahu alaihi sallam, afërsisht i ka pas 4 vjetë, e kanë rëzu kokër shpinës, dhe kanë morën, ja kanë qa gjoksi, dhe ja kanë zirë zemë, kër e ka po gjalli alimës, se qka i kanë dohë Muhammedit, tha menzit dhe me verat, kam shku të alimja dhe i kam thonë, se Muhammedin e kanë bytë. Tha kur kam dëgju për këtë lajnë, tha kemi vrapu bashk me bashkëshortin tim dhe kemi gjetë Muhammedin
sallallahu alaihi sallam, me ngjirë të zbehur dhe i friksuar, kuna ka pa, ja ka nis me qau. Tha më ka përqafu dhe i thash valë qka të ka ndohë. Tha mu përgjit dhe më tha, për dej sa ishën këtë vend, tha i kam pa di njerëz me këmisham të veshëra barë. Sikur me qenë orla kanar dhe njon i qetrit i ka thonë, a është ki? A është përgjit ka thonë ki? Thot më kanar dhe më kanë rëzu. Ma kanë qa gjoksin, ma kanë zerë zemrë. Dhe njoni prej atinve i ka thonë të qetrit, ma sjell, do borë që i qalaj gjoks. Dhe ja ka sjell do borë, thot ma ka pasru gjoks. Pasoj ka thonë më sjell do aku, që t'ja pasroj zemrë. Thot ja ka sjell do akëm dhe ma ka pasru zemrë. Pasaj ka thonë më sjell zemzem me një pjatë të dukatit dhe ma ka mush gjoksin me qetësi dhe ka thonë e ka nxerë një pikë prej zemrës dhe më ka thonë kjo njolla e shejtonit. Dhe pastaj më ka kep Enes ibn Malik radiallahu anhu, tha e kam po kep mën e Gjibrilit që e ka kep për nga merin sallallahu alaihi wasallam në gjoks, e kam po për nga merin sallallahu alaihi wasallam kur është rrit. Këtë formë për nga merin sallallahu alaihi wasallam ju është gjok gjoksin, ju është nëzirë zemra jashtë, jash pastru dhe pastaj zemrën e kanë shtim rena, ja kanë kep gjoksin, kjo është e para herë që është qarja e gjoksi së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj do të vjenë me radhë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe për zditi, para se më ngrit në Isra dhe Mi'raj, edhe një operacion pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja ka bon Gjibril. Tha kur e pom këtë mënir, u friga unë, dhe u frikë burri jenë edhe më shumë, dhe më thau i Halime, ta kthejmë në Mekke ma shpejt sa si ka ndodhë diqka, et na jejë se neve për gjëci. Tha e munëm organizum dhe u pregatitëm, tha nuk e dim ato hapa që shi kena qitë në Mekke, për çkak se më të dashurin to, do të alom në Mekke dhe do të kthejmë i vrap. Tha shkuam në Mekke, e takuam Aminën dhe ajo u befasu kur na pa me gjallin e sa. Dhe tha, a nuk ishi ju ata që insistuat që të ngejë gjalli im të kju, valë që ka ndohë. Tha fillimisht nuk deshtëm që ta friksojmë dhe ti tregojmë, mirë pa jo insistoj që ti tregojmë që ka ju ka bon juve, që unë pa e kërku gjallin tim ju të masilë. A nuk ishi ju të ditë të tjilët insistuat që gjalli im të qëndron të ju, thot kështu dhe kështu i ka ndohë. Thot dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha nona im me fare nuk u friksu. Tha jo, mos u bani merak. Tha se ki gjalli im ka armëri të çuditsh. Tha vallahi kam qenë shtatë zone me këtë fëmi. Nuk e kam një vetën se jam shtatë zone. Aq let e kam barë të nketë, e kam linë. Sikur që mos me, sukur, nuk kam pas vujgje, kur kam lind, po kur ka lind ki fëmi, e kam pa ka lind dhe një drit, bashk me këtë fëmi, që i kanë driqu palatet e Busras në Sham. Tha rata mu së vrikni për këtë fëmi. Tha ku në tha kështu në qetsoj. Tha dhe undam me ata dhe elam, ta aminja, që për nga meri sallallahu alaihi wasallam të jeton disa dit, apo sa këtësisht dim di vitem, me nanën e ti Amin në Mekë, dhe Halimja të kthehet e dëshpëruar, e pikëlluar, e mërzitur në fshat. Dhe elën për nga meri sallallahu alaihi wasallam në Mekë, që të kujdeset për ta nana e ti. Dhe kja është një mesazh se sa rëndësi të madhe ka nana, për ata njeri kur martohet duhet me pas kujdes kanë, po ja ban fëmijës së ti nanë. Dhe nanat në islam kanë luajtur rol të madh. A nuk është nana Ismailit që edukoi Ismailin dhe u bën pejgamber?
A nuk përmendet Kur'an vetëm nana e Musajt dhe baba i tij nuk përmendet fare. Dhe Isai alayhis salam kush e edukoi dhe kush e rriti përveç se nanës së tij? Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa çaste dhe disa ditë do të jeton me nanën e tij. Derisa të vend caktimi Allahu azza wa jall kur pejgamberi i mban 60 vjet. Dhe nana e tij Aminja bashkë me gjishin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalibin dhe robreshën që e kalon baba i pejgamberit Allahu që e kanë shkuar quajtën Bereke. E kanë emërtu dhe e kanë thirr Ummu Aymen që më vonë kjo gru do ta zaventson nanën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha Ummu Aymeni nana ime pas nanës tim. Dhe ajo një dit u bo nana Usam ibn Zejdit që e donë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Zejd ibn Haritha dhe e martoj këtë grua me Zejdin që të linë një i dashur i pejgamberit Allah që e quen Usam ibn Zejd komandonti më i ri në Islam, komandonti 18 vjeqar në komandën e ti ishte Abu Bekri dhe Omeri. Pa atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i mund qarë vetë bashkë me nanën e ti dhe gjishin e ti dhe Ummu Aymenin e mori një rrugë të gjatë. Drejtohen për me shkun me dinëm për t'i vizitu dajallar të babës e ti. Për t'i vizitu dajallar të babës e ti dhe për t'a vizitu varin e burit të saj Amin. Shkoj në Medine dhe kjo udhëtim zgjat një muaj. Kur arriti në Medinë disa ditë dhe përgatitën, bën gati mu kthien prej Medinës në Mekë. Në mes të rrugës smuat nana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në këtë vend vdes nana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me një vend që e quajnë Ebua. Dhe në këtë vend voroset nana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ngel mes Medinës dhe Mekës afër ti asbab dhe nanën që e kishte afër atij dhe ajo e lën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 6 vjeçar. Ngel me gjishin e ti dhe Ummu Aymenin Bereke robreshën e babës e ti. As halën, as tezën, ngel për nga meri sallallahu alaihi wasallam jetim me plot kuptimin e jetim lëkit. Pra da ibn Kethiri, thotë Allahu azza wa jalla ka lënë këtë mënirë. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam që ta shijon jetim lëkin, nga se fukara lëkin nuk e din vetëm ai që ka qenë fukara. Dhe nuk janë tin jetimit vetëm ai që e ka shijuan i dhëtsin e jetim lëkit. Dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam nge nën kujdesën e gjishit të ti Abdul Muttalibit dhe Abdul Muttalibit gjithashtu i qelet edhe një va me vdekjen e nanës e për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe kthehet në Mekke. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kujdesin e gjishit të tij e paratën që i kujdesën vetë sikur nana e tij ishte Ummu Aymen. Paratën e Ibn Malik një ditë prej ditë u avit me Ummu Aymenin me një rast dhe me një ndodhi që ndodhi në Medinë. Shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha shku me pejgamberin dhe Allahu te Ummu Aymen. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpeshherë vizitonte Ummu Aymenin dhe Ummu Aymen i afroj ushqim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha nuk e di. Enesi, a ishte pejgamberi Allahut agjerues apo ishte i sëmur dhe nuk pranoj që t'i hanë? Ummu Aymen i filloj me i bërtit pejgamberit Allahut Enes ibn Malik u habit. Si ka mundësi, ka që shumë mi bërtit Ummu Aymenin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë rast tha, ja Enes, kjo është nana ime. Në vend nanës tim. Pra ta ju më bërtet, sikur që më bërë i bërtet nana fëmisëve, pra u me imenim, ishte nana e cila qajti, pas vdekje se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
që e vizitoj Ebu Bakr Siddiki dhe Omeri, dhe ajo çante fort, e ato i than, ja umë ejmen, atje ku ka shku për nga meri Allah, të është më mirë për ta, se sa me ngen këtë dunjo, umë ejmeni ju përgjith dhe i tha, vëllagi, unë e di se për për nga meri në Allah, atje ku ka shku është më mirë se ka, unë e s'poqaj për ta, po poqaj se Gjibrili a.s. mo nuk e viziton Medin, poqaj, se Gjibrili a.s. nuk në vend mo misafir në Medinë, dhe po qaj për çkak se është ndërpre wahji dhe shpall. Për nga meri sallallahu alaihi sallam, jeton edhe di vite, që të balafaqohet gjithashtu me sprov, pra peshe, sprov pas sprovën, prej fëmijërim dhe posht, a është argument se sprovët, janë që Allah ose o qëllë dikan nuk e don, jo, po për nga meri Allah ka thonë, sprova më të më dhajan, kanë përjetu kush për nga mërë të Allah. Dhe sprovohet njeri unë në këtë dunjo sa ka din, nëse ka dinin të fuqishëm, sprovohet janë edhe më të fuqishme. Nëse është trungu, pema me e fort, frima është edhe me e fort për të shkun ma shumë dhe për të pastru prej qëna. Sprovohet më të mëdha, i ka pas për nga mërë i sallallahu alaihi sallam, pas di vite, sa kështisht i bënd për nga meri sallasem 8 vite di mu. Abdul Muttalibis mu. Aj që e donë të fort për nga meri sallallahu alaihi sallam, që transmitohet e kisht një pustoqi në skajtë në hijen e Mekës, qabës, e shtronte, gjemë të ti as njën i zgudzon të më ullë në pustoqin, shkonte për nga meri sallallahu alaihi sallam, më ullë të në midis pustoqin, gjemë të ati dëshin me të rejtën dhe vlenë, lene gjallin tim se ki ka një ardhë më ri të qëndish. Tha dhe e për gdhel të Abdul Muttalibi, fej nga meri sallallahu alaihi sallam dhe u gëzonte, kur dhe pronte dhe një vepër, fej nga meri sallallahu alaihi sallam. A dhe Abdul Muttalibi kur së mund, ishi qëj gjem të ti të shumë. Dhe val cilit do të len Abdul Muttalibi, të kujdeset për për nga merin sallallahu alaihi sallam, Abdul Muttalibin, zgjodhi Ebu Talibin, që të kujdeset për për nga merin sallallahu alaihi sallam. Pashtroj një shtirejanët dhe thojnë pse Abdul Muttalibin, e zgjodhi në veçën ti Ebu Talibin, që të kujdeset për për nga merin sallallahu alaihi sallam, kusë Ebu Talibin, ishte njëri më i varë për frekit gjemëve të vetë. Përgjigja e tjera ashtë nga se, Ebu Talibi e kishte një grua që e quanin Fatime, radiallahu ta'ala në, cila pranoj islam, e cila e dënte Muhammedin sallallahu alaihi sallam më shumë se fbite sa. Para ta Abdul Muttalibi e zgjodhi Ebu Talibin që të kujdeset për pejgamberin sallallahu alaihi sallam. Vdes Abdul Muttalibi e len pejgamberin sallallahu alaihi sallam në moshën 8 vjeqarë. Dhe kalon për nga meri sallallahu alaihi sallam në prenin e Ebu Talibit dhe më tek shtëpia Ebu Talibit që të kujdesat Fatimja bashkëshor që e ti për për nga meri sallallahu alaihi sallam. E donë të fort më shumë se fëmijët e saj, mirë po si shtamë se Ebu Talibit ishte i varfër dhe dojë mos dunë të të puno dhe për nga meri sallallahu alaihi sallam. Zgjodhi një profesion të punon dhe ti ndimon Ebu Talibit që qeletson jetën Ebu Talibit. Për atë për nga meri sallallahu alaihi sallam në atë ko punon të si bari qoban i run të dhen. Kush në njoftoj se për nga meri sallallahu alaihi sallam ka punu si bari, aj që në njoftoj ishte kush për nga meri sallallahu alaihi sallam. Për atë tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, s'ka ardhë nësë një pengamer, pa qenë bari i dhenë, tha një Rasulullah, dhe ti ki qenë bari, tha në po. Dhe unë kam qenë bari, kur kam qenë kujdesin e Ebu Talibit, i rrish në dhend e me kazve për disa kararit, për disa dirhem, apo ma të vogla se dirhemet ka qenë kararitat, për disa dinar apo dirhem të me kazve. Pejgamberi sallallahu alaihi sallam i ka rujt dhen
dhe në ta ka hikmet. Si që ka thoni për një Axhër Askalani, se Allahu Azza wa Jalla këtë pejgambert i ka quen me rujtën dhen për mu dresirat ato për të ditë me udhëheqen popull, umet. Për shkak se ai cili i runë dhen, përfiton disa veti që i duen një njeriu që udhëheq një umet. Përfiton sabër dhe durim. Këtë dhen të shpërndan, nëse donë mi të bu, donë durim dhe sabër. Përfiton modesti dhe përfiton urtësi. Ka thoni një gjës kalani. Pse për nga mërë të Allah s'ka në rujt lopë edhe deve. Po ka rujt dhenë. Ka thonë se lopë dhe devët lidhë. Kurse dhenë, nuk lidhë. E aji që li donë me udhejt një popë, duhet me pasë parasish se pranë ati i ka njerës pa lidhë. Dhe duhet aji të kjetë ekspert se si ka mundësi edhe të doptin, edhe të rimin, edhe të fuqishmit të gjithë të i bashkon me një vend pasi që të cilët janë të shpërndarë. Parat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe pejgamberi që kanë rujtën dhen dhe kanë vepru dhe kanë punu. Parat thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kafshata me mirë që e ha biri Ademit, ashtë e kafshat që e punon që e fiton prej gjersës e ti. Thot dhe Davudi a.s. ka punu me dur të veta dhe ka ngrau. Po ka parashtu e të pyqja të pejgamberi qertas kanë punu me dur të veta. Për çka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith e përmend vetëm Davud? Kush e din përgjigjë? Këtë pejgamber të Allahut kanë vepru, kanë punu. A ka pejgamber që ka ngrau haram? Runa Zot. Pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e përmend Davudin? Dhe nuk i përmen për nga mërë qërë. Për shka këse Daudi ka qenë mbret. Dhe mbreti s'ka nevoj me punu. Me gjitha ta, Daudi a.s. edhe pse s'ka pas nevoj me punu, a i kanë rejt që jeleka luftës duke qenë mbret. Dhe qatë dinar që e ka fitu për jelekit të luftës, prej qasaj kanë ngronë. Dhe për nga mërë sallallahu a.s. prej jetës e ti, edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dështën fëmijëri nuk i ka shku mendje këtë aspekt, po Allahu azza wa jall e ka morë nën kujdes. Allahu azza wa jall ja ka morë babën, prindin, ja ka morë nënën dhe e ka vënë nën kujdesjen e tij. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jeton me Ebu Talibin. Ebu Talibi 40 vite, 20 vite nën shërbim të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra përfundimin në zjarr. Ebu Talibi 40 vet kujdeset për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam luftën e Hudejbis. Koronis prej Medinën Mekke me shku, shkoi e vizitoi varrin e nanës së tij në Abwa. Kaloi për skenj, edhe shkoi dhe ja nisi me çaj. Para thati ishin 3000 muslimanë, të cilët thanë të gjithëve na çoj me çaj. Dhe ngriti kokën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që me përcjell një mesazh shumë e rëndësishëm. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërkova leje prej Allahut që ta vizitoj varrin e nonës time, më lejo. Kërkova prej Allahut që të lutem për nonën time, s'ma lejo. Kjo tregon se nona e pejgamberit Allahut në zjarr. A ka për hatër? Mu paskon që gjenneti Allahut fitohet me hatër, e kish fitu nana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Veçanti ka lind një burr, ka lind një njeri, që Allahu azza wa jall e ka zgjodh mik, e ka zgjodh vul të pejgamberit, e ka zgjodh që të jetë pejgamber i të gjithë umetit. Me lindjen e pejgamberit Allahut ka lind dhe umet, me gjitha ta ka me hatër. Ebu Talibi 40 vite i nënshtrohet pejgamberit Allahut. Ai dhnum për pejgamberin Allahut, apo ai tu për pejgamberin Allahut, megjithatë zjarr. Por ata e pyesin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, Ebu Talibi shumë kujdes për te. Shumë të ka dashur. Shumë të ka shërbi dhe shumë të ka mbrojtur. Ata ka pa hajrin në ahiret
për këtë kontribut, ku kontribut të madh që e ka dhënë. Çka ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë Ebu Talibi, mos me pas qenë unë kish qenë në fund të zjarrit. Po Ebu Talibi anë si përfaqën e zjarrit. Megjithatë, për shkak mos besimit të tij, s'ka pas mundësi me dalë prej zjarrit në qendrën e Allahut. Dhe kjo është me mendimi Imam Bejhaqiu që thash se veprat e mira jo besimtarin kanë mundësi që t'ja lehtësojnë dënimin në zjarr. Nuk kanë mundësi që ta nxjerrin prej zjarr. Kjo është mendimi Imam Bejhaqiu, ndërsa mendimi shumicës e tan, thotë kjo është veçori e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në moshën 12 vjeçare e merr një udhtim bashkë me Ebu Talibin dhe pleqt e Mekkas për në Sham. Shkon Ebu Talibi për tregti dhe atë shumë e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam derisa e merr me vete ka shkoi. Mi po diçka ndodhi e çuditshme ndodhi me një vend të Shamit të quajtur Busra. Çfarë ndodhi? Kur arriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili kishte vetëm 12 vjet, me Ebu Talibin dul një prift që e quanin Buhajra. Dul një prift që e quanin Buhajra, emnin e kish Gjergjis, dhe i dul për para me kazve dhe filloj po hes në mesin e devëve derisa e gjithë për nga merin sallallahu alaihi wasallam 12 vjeçar e mor për dorë dhe i tha: kja është një njeri që Allahu Azza wa Jall e ka me dërgu rahmet më shirë për njërzim. Kja është për nga meri Allah. Kja njeri dhe tjetë për nga meri Allah. E pytën me kasit dhe e pyti Ebu Talibi, ka për dinti? Ka thonë se pikur kini ndalë për nga kabe. Ska met pen dhe ska met guri pa i bon sejtë. Ska me të pëjmë dhe ska me të guri pa i bonsejtë. Dhe për këtë transmitim që i Halboni, thotë se zingjiri këtje hadithit të është i vërtetë. Thotë, kër e kam po se qdo pëjmë i bonsejtë dhe qdo guri dhe qdo bimë i bonsejtë këti njeriut, këti gjallëshit, tha e dita se kja është a i pëjmë nga meri Allah që ka arkoa me dole. Ka arkoa me dole. Për ata ki prifti pregaditin i ushqim dhe tha aftone. Kur erdhen, tha bënë dhe gjallin, tha u patën unë mushrikët në njën e pëjmës. Kur erdhaj, ndiju. Tha shkoj pëjma i boni, tha ju thash. Ju thash se kja është njeri, që Allah u azze u agjel ka me zgjodh pa e lutim këthene të pra. Tha se nëse mori në ve Shamli, disa thojnë qifotët e Shamit, apo krishtert e Shamit do të mbysh. Tha tu i bon këtë mua vete, ja pra 7 vetë po vim për Shamit. Ka e një njës, tha ka arë koha me dal një pengamer, po e lip me helë, vetë mos po del për që tërkaj të mbysh. Tha për i thotë prifni, po nëse dënë Allah me dal, a kini mundësi ju me mbita? Jo, ullëtër. Tha në ullut nevën, dhe e këthim për nga merin sallallahu alaihi wasallam bashkë me Ebu Bekrin, një transmitim dhe thot Bilani nuk ka që vërtet si thot që i Halboni, se sa që mund shme Bilani me qenë në këtë dëven, në këtë zaman, me për nga merin sallallahu alaihi wasallam, dhe për nga merin sallallahu alaihi wasallam këthet në Mekë, që të vazhdon jetën e ti, e ne isha Allandese në arshëm, do të vazhdoj me jetën e për nga merin sallallahu alaihi wasallam, vendin do dhit, që cilët ka ndodhë para se qëpallët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe të përfitoj mësime të shumë të nga jetë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe në manis detale të njoftohemi me jetën më të ndryqueshme të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga se si që kanë thonë se sini nuk ka mundësi me papa e kaldrit dhe mendja nuk ka mundësi asesi me dhonë efektin e saj pa unë ndryqu me ndryqimin e wahjit, e jeta e biografia për nga meri sallasem, a pjesë e wahjit për shkak se për nga meri Allahut është rritë në nënkujdesin Allahut, wa kullu qavli hadha, wa staghfirullahi, wa lakum, alhamdulillahi, rabbil alamin, wa subhanik Allahumma, wa bihamdik, shadhan la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
سبحان الله والحمد لله ولا الحمد لله ولا